Radio, televizioni pendimi, më pranë të vërtetës. Assalamu alaikum dhe mirë se takohemi sërish në kuadër të emisioneve live në studion numër 1 në Prishtinë. Në emisionin ton, Drita e së vërtetës, po trajtojmë tema të reja dhe po marrim përgjigje në aspektin fetar, dhe jo vetëm. Tema interesante do të kemi çdo herë, dhe patjetër që dhe ju mund të bëni pjesë drejt për drejt, duke na shkruar apo dhe duke na telefonuar në numrat tanë të telefonit 004144569903, apo edhe në Skype Radio Pendimi, apo edhe në rubrikën dërgo mesazh në webfaqen tonë www.radiovispendimi.com. Pra ju mund të na kontaktoni dhe të shprehni pyetjet e juaja në lidhje me temën apo edhe pyetje të tjera të cilave do t'i përgjigjet hoxha në studio. E për sonte kemi zgjedhur të flasim për një temë që quhet shëroje vetveten nga mësyshi dhe nga magjia. E ju të nderuar miq, mund të na shkruani nga ky moment pyetjet për temën, po ashtu edhe pyetje të tjera. Për sot kemi të ftuar Hoxhën Recep Metolli, të cilët i dëshirojmë mirëseardhje. Hoxh, asalamu alaykum dhe mirëseardhje. Aleikum salam wa rahmatullah, mirë se vjetëm. Atëherë Hoxhë dashur, pa humbur kohë, ne ju japim fjalën juve që të filloni me ligjëratën. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man salaka tariqahum waqtada bihadihim ila yawmiddin wa ba'd. E falënderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, i cili na ka bërë pjesëtar të dinit të madh, dinit islam. Dërgojmë salavat mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata që pasuan dhe pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur dëgjues, është kjo java e tretë dhe tema e tretë ku po përpiqemi të trajtojmë një smundje bashkëkohore e cila po shkatërron familje për fat të keq, subhanallah. Është bërë trend i jetës dhe këtë normale me ndëgju se njeriu pas 5 vite, 10 vite, 15 vite martesë vjen deri tek ndarja dhe arsyet nuk dihen. Pastaj shkapërderdhja farefisnore, shkapërderdhja familjes, hidhrimet mes vëllezërve dhe motrave dhe të ngjashme me këto janë pjesë sikleteve dhe pjesë smundjeve të kësaj kohe të cilat na kanë shtyr që tash 3 javë të trajtojmë një temë e cila ka të bëj me magjin, mësyshin dhe hasedin apo xhelozin. Unë tash duke ardhur në studio, subhanallah, tash para 5 minutave që pranova një mesazh nga Zvicra, ku një shok, të cilin e kam edhe shok të zemrës dhe të shpirtit, veç kishte ardhi të divorci, subhanallah, pas sa vitesh martesë. Dhe kjo është vetëm një rast i izoluar në mesin e qindra dhe mira rasteve të cilat po ndodhin brenda javës, subhanallah. E gjithë kjo zanafillën e ka te magjia, e cila për shkak të urrëties të madhe mes njerëzve dhe për shkak të xhelozisë të madhe mes njerëzve dhe për shkak të lehtësimit të rrugëve për të ardhur kjo faqe e zezë te magjia, ku në për Evropë gjithandej ka shkolla haptazi të cilat u mësojnë njerëzve magjin. Dhe sot mjafton më u fut në internet, subhanallah, dhe vetëm me shfletu për çfarë do lloj magjie gjin të praktikuar në video se si mund ta bësh një magji të tillë, Allahu na rujt. A mendojnë të tillët, subhanallah, ata njerëz të cilët e bëjnë magjin, po edhe ata të cilët i shërbejnë magjistarit dhe magjisë, subhanallah. A e mendojnë se kanë me taku me likun e vdekjes? A e mendojnë se kanë me taku Allahun subhanahu wa ta'ala dhe kanë me dhënë përgjegjësi para tina pa ndërmjetësues, Allahu na rujt. Nuk ka dyshim se prej gjitha mëkateve që janë përmendur në Kur'an si mëkate të mëdha, prej mëkateve më të mëdha është magjia, sepse magjistari nuk mundet me arrit te fama e tij apo te aftësia e tij për të bërë dëm dikujt me anë të magjisë, vetëm pasi ta mohoj Allahun subhanahu wa ta'ala, ti mohoj të gjitha fetë dhe në krye të saj fenë islame, ta mohoj Kur'anin në veçanti, e madje si kemi trajtuar në temat e kaluara,
edhe ta përbuz dhe ta njollos dhe të bëj veprat më të shëmtuara mbi fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Për ata, aq sa është më i fortë magjistari, sa është kufri i tij më i fortë, më falni, aq më i fortë është magjia e atij magjistari. Dhe përmendëm në javën e kaluar se prej tyre që arrin shkallën kulmin e kufrit dhe të mohimit ndaj Allahut subhanahu wa taala, janë ata të cilët e ndyn Kur'anin me urinë dhe me ndytësirat e tjera. Allahu na ruaj prej sherrit tyre, ja Rabbel Alamin. Dhe dojmë mos na vjen në mend fjala Allahut subhanahu wa taala në suratul Mutaffifin. Ka thënë Allahu jalla sha'nuhu: ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. A nuk e mendojnë të tillët, magjistarët dhe kriminalët çfarë do lloji qofshin ata, annahum mab'uthun, se me të vërtetë ata do të ringjallën para Allahut subhanahu wa taala, li yawmin azim, në ditën e madhe, në ditën e Kiametit, në ditën më mëdhështore të cilën nuk ka lënë fjalë apo faqe, në të cilën Allahu nuk na ka tërhiq vërejtjen për ta. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, atë ditë kur njerëzit ngriten për të dhënë llogarin përfundimtare para Allahut subhanahu wa taala, dhe pas kësaj llogarie ka vetëm xhennet ose xhenem. Allahu na ruaj. Të dashur vëllezër besimtar, gjinë sot në kohën e sotit shumicën ndërmuese të njerëzve të cilët kur binë në këto sprova të mëdha, sepse magjia është prej sprovave më të mëdha ku njeriu e ndryshon komplet natyrën e tina, e ndryshon natyrën e sjelljes të tina, e ndryshon natyrën e qëndrimit të tina nga një njeri me humor të plotë shndrohet në një njeri tepër pasiv i mbyllur në vete, një njeri i cili si pasojë e magjisë apo syshit apo hasedit e ndryshon komplet sjelljen e tij me gruan e tij, me fëmijët e tij dhe me farefisin e tij, subhanallah. Dhe duke e pasë se diçka e jashtëzakonshme është duke ndodhur, dhe duke pasë se ignoranca dhe mosdia e mjaftueshme që e ka kopluar këtë kohë, subhanallah, edhe pse dije dhe libra dhe burime ka sa të dush, pothuajse nuk ka pas kohë në të cilën ignoranca ka qenë më e përhapur se sa sot, subhanallah. Sepse njerëzit kur i smuhet fëmiu i tyre, kur i smuhet i dashur i tyre, bab, nan, gru, vlla, motër, kush do të qoftë, e kërkojnë mjekun më të mirë dhe kjo është natyra e njeriu dhe është këtë normale. Po kur binë në këto sprova, nuk shiqojnë me kërkue rrugën se cila është e vërteta, nuk shiqojnë me kërkue se të cilët njerëz bën me shku, dhe për fat të keq gjenë sot me qindra e mos them mira njerëz të cilët mbrëna ditës shkojnë dhe ju binë në dorë njerëzve të cilët e kanë dy me urinë dhe me faqe të zeza fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Pra shkojnë në dorën e magjistarit. I smuhet fëmiu dhe i qanë, dhe duke mos gjetur zgjidhje sepse qanë me ditë të tëra që kemi pas raste që sa herë, duke mos ju ndal vaj fëmijës asnjëherë nuk gjen rrugë tjetër vetëm se të shkojnë në dorën e magjistarit. Dhe kemi thënë disa herë në këto 3 ligjërata vëllezër besimtar se nëse don ta dish saktë se ai është apo nuk është magjistar, sani i parë që ka me kërku prej teje është emri i fëmijët dhe emri i nanës. Pastaj ka me kërku ndonjë tesh, ndonjë shenjë, ndonjë rrobë, ndonjë gjurmë të fëmijët, e që pasi ta merr atë gjurmë nuk di në histori të njerëzimit që është shëru njeriu nga magjia me magji. Sepse ata të cilët po i trullojnë njerëzit me këto thashë theme, thonë se ka magji të zezë dhe magji të bardhë, Allahu na ruaj. Magjia është prej të fundit dhe të parës dhe prej të farës e të fundit magji e zezë e poshtën kundërshtim me ligjin e Allahut subhanahu wa taala, në kushtim me çdo normë njerëzore. Për ata nuk mund të ketë magji të bardhë, ajo është e zezë, por mund të ketë magji më të fortë dhe magji më të dobët për të cilën kemi folur dhe kemi shpjeguar. Vëllezër besimtar, sa ka mundësi njeriu mu shërue me magjin nga magjia, na ka shpjeguar Allahu xhalla sha'nuhu në Kur'an dhe ka thonë: "Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinn." Dhe të regojë se ka pasur prej njerëzve prej burrave njerëz të cilët kërkonin mbrojtjen nga burrat e gjinëve,
fazadahum rahaqa, kurse ata jo që ju ndihmuan, po vetëm sa ja shtuan dhimbjen dhe pikëllimin personat që kërkojnë ndihmë prej tyne. Subhanallah, kjo është fjalë e drejtë për zdejt e cila tregon se ata të cilët kërkojnë nga magjistari shërim, duke quajtur ato magji të bardhë, mund të ketë përmirësim një ditë, 2, një javë, 2, një muj, mas shumti, por se prap ka mu kthy në gjendje më të zezë se sa në cilën ka qenë. Para ta këtë temë që sot po e trajtojmë shërëje vetën nga sihri dhe mësyshi, me mjetet e lejuara për cilat ka ardhur tekst kuranor dhe tekst nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si dhe nga dietarët e ummetit. Me këto tema po përpiqem që t'i vetëdijsojmë prindërit të cilët sidomos fëmijët e tyre të posalendur, të cilët nuk kanë asnjë faj nga publikimi i fotografive të shumta nëpër internet dhe shpërndarja e tyre gjithandej, madje publikimi i disave të cilët posa mbetet nona shtatzan, publikojnë fotografi, subhanallah, të ultrazërit që është bën nonës. Ne po e presim djalin apo vajzën me padurim me armë këtë botë, subhanallah. Dhe nëse kjo bëhet dhe shpërndahet dhe bjen në sy të keq, fëmia pastaj nuk duke mos ditur prindi se ka të orientohet dhe ka të shkoj, e merr dhe e çon në dorën e magjistarëve nga të cilët kur ma nuk mundet me pa ditë derisa të shërohet në mënyrën që Allahu xhelle sha'nuhu e ka legjitimu. Vëllezër besimtar, edhe njerë po themi, a nuk mendojnë këta njerëz të cilët bojnë magji, po më të shkret se sa këta në kuptimin njerëzor, janë ata të cilët shkojnë tek ta dhe i shërbejnë magjisë së tyre, e marrin prej magjistarëve dhe i dëmtojnë njerëzit, subhanallah. Tregon një prej dietarëve në shtetet arabe. Thot, merr një rast, një familje, një gru, dhe zakonisht kur i bëhet rukje personit ka mundësi edhe pse nuk i besohet, sepse gjini, shejtani mallkum paraqitet në persona të caktuar. Mirë po thot, kjo gru paraprakisht kishte dyshime se një gru e të afërmëve tina i bënte magji. Dhe thot, ma tha këtë, mirë po gjatë rukjes po të njëjtin person e pa vazhdimisht dhe e lodhën nga dhimbjet dhe persekutimet dhe ndarja përçarja familjare që kishte pas ajo gru, përçarje dhe problemet të paskajshme me burrin e saj dhe me fëmijët e sajna, nga dhimbjet dhe padurimi që kishte humbur durimin nga sprova e madhe që kishte goditur, i ngriti dur dhe duke qajtur u lut dhe tha: O Allahu im, unë dyshoj në filan grun se ajo ma ka shkatru dhe ma ka nxjerr jetën. O Zoti im, nëse një dua prej meje ke pranu dhe një lutje prej meje ke pranu, bënë që ajo gru në qofse, me kusht, në qofse ajo më ka bo magji dhe më ka nxjerr jetën në këtë mënyrë. Bënë që ta gërdas ata sëmundja e kancerit, dhe që t'jetë për mu argument se është pranu duaja jem, bënë që kanceri asaj t'ja thërmëj edhe eshnat, dhe t'ja bëj copa dhe eshnat e tina, dhe t'a shkatrojnë në mënyrë totale. Thotë vallahi nuk kanë kalu vetëm se pak ditë, dhe normalisht se duajat ati që i ke ba zullëm o vëlla besimtar ti flen, kurse ai gjithë natën nuk flen, duke e lutur Allahun e vetë që ta mbërojnë nga zullumçarët të cilët e kanë pru në këtë gjendje. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, inna da'wata al-mazlumi laysa bainaha wa bain Allahi hijab. Me të vërtet duaja e atij që është bë zullëm nuk ka mes duas të tina dhe Allahut perde. Pra e pranon Allahu duan e tina pa asnjë dyshim. Dhe kjo grua nga dhimbjet e mëdha dhe sprova e madhe u lut dhe tha: O Allahu im, nëse me të vërtet kjo gru më ka pru në këtë gjendje dhe ma shkatroj familjen, bënë që ta godas kanceri, dhe pastaj si argument se është pranu duaja jem o Zoti jem, bënë që kjo grua kanceri t'ja shkatroj edhe eshnat e saj, dhe kalojnë shumë pak ditë dhe më shpërhëndahet lajmi i kësaj smundje të ndytë dhe të keqe, se me të vërtet gruaja është smund nga kanceri, bjen në spital. Dhe si e afërme tepër e afërme shkon kjo grua e sprovuan nga magjia e sajna dhe shkon për ta pa. Ja kap dorën, thot sikur me ju coptu dora me i met në dorën e sajna, ashtu ju kishin shkapërderdh eshnat e gishtave të sajna. Dhe doktori thot nuk lejohet me prek sepse aq shumë e ka dëmtu kanceri sa që edhe ashtin ja ka shkatrua. Dhe del kjo grua e mirë duke qajt jashtë në korridor
dhe me motrën e vet duke bë Allah, thotoi motra jem, a nuk të kujtohet duan që e kom bë, që nëse me të vërtet kjo gru na ka pru në këtë gjendje dhe na shkatroi familjet tona, Allahu të hakmerret ndaj saj. Thot, a nuk po e shes se kjo është duaja të cilën e kemi bë? Thot, aty për aty, subhanallah, aty për aty e ngrit duart kjo grua dhe thot, o Allahu im, nëse kjo është si pasojë e lutjeve të mia, nuk ka mujt njëri mirë prej natyrës mirë, nuk ka mujt me pa, dhe i ngrit duart dhe thot, o Allahu im, nëse ti me të vërtet duan teme ke pranu, atëherë mrena 2 ditëve bën që kjo grua të vdes, subhanallah. O vëllezër besimtar, o motra besimtare, a e din se ka prej robëve të Allahut, të cilët ecin në për tokë, subhanallah, nuk i njohin ndoshta as familjet e tyre, as evladët e tyre, as vëllezërit dhe motrat e tyre, kurse duaja e tyre tek Allahu është e pranuar, subhanallah. E me i ba të tillit zullum, e me ba me ngrit ky dorë tek Allahu subhanahu wa taala dhe me ju anku për problemet që e kanë goditur, nuk e di se si do të mund kur Allahu të pranon duan e tina, si do të jetë gjendja e atyre i cili ka bë zullum. Thot i ngrit dorë dhe thot Allahu im, nëse duaja jeme ka pru këtë gru në këtë gjendje, bën që mrena 2 ditëve të vdes. Thot subhanallah, mrena 2 ditëve vdes dhe shkon te ky hoxha që kishte bërë këtë, thot o dietar, o hoxh, thot unë jam gruaja e cila të pata thonë se e afërmja ime më ka bë magji, dhe duaja jeme ka qitur në një smundje të rëndë, dhe Allah e ka vdekur këtë gru. Thot hoxha, e konsultova dhe i thash dhe e këshillova që të lutët për Allahun xhelle sha'nuhu për falje, sepse ajo tashmë është në mëshirën e Allahut. Nëse meriton faljen, e fal Allahu, nëse nuk e meriton faljen, Allahu nuk i bën padrejtësi askujt. Me këtë shembull, vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, dua të them se ti nuk e din se kujt je duke i bë zullum, dhe ka mundësi që duaja e sinqertë atij që i ke bë zullum me ta nxi dhe me ta shkurtu jetën, subhanallah. Me konsenzus të dietarëve është arritur në përfundim se kur një njeriu i bëhet zullum dhe i bëhet magji, Allahu na ruaj, kur shkon kjo grua apo burr apo fëmijë për të bërë rukje dhe xhinët më nuk mund mi përballu fjalës të Allahut subhanahu wa taala dhe smundjes të cilën ata e përjetojnë dhe vujtjeve që përjetojnë kur i këndohet Kur'an të smurit, dalin prej trupit të tij dhe sulmojnë personin i cili e ka sulmuar dhe ka bërë magji këtë person, subhanallah. Pra sulmi i tyre është i ashpër dhe ka pas me qindra dhe mira rastet e magjistarëve të cilët janë penduar dhe kanë treguar se sa prej njerëzve e xhinët i kanë mbytur pasi që magjin e tyre rukjegjia apo hoxha i mirëfillt e ka shkatërruar dhe në shej hakmarrje e kanë sulmu personin që i ka dërguar te një person i caktuar. Allahu na ruaj. Vëllezër besimtar, këto shembuj na kanë pru drejt ajo që ne sot inshallah të përmendëm disa prej armëve më të forta të besimtarit, mënyra se si të shërohemi në kushte shtëpiake, pa pas nevojë mi u nënshtrue as një rukegjiu dhe pa pas nevojë mi më kërku ndihmën e askujt biidhnillah. Disa prej metodave të shërimit me lejen e Allahut do t'i përmendim në këtë ligjërat. E prej tyne nuk ka dyshim se arma më e fortë e besimtarit është lutja e sinqertë drejtuar te Allahu subhanahu wa taala. Lutja që i drejtohet Allahu xhelle sha'nuhu me sinqeritet të plot, dhe lutja i cila drejtohet Allahu xhelle sha'nuhu duke ju ankuar atij për zullumin dhe padrejtësinë që ta ka bërë dikush, është prej armëve më të forta. Në dersin e fundit përmendëm se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është goditur nga magjia që ja kishte bën jahudi, 3 ditë dhe 3 net ju ka lutur Allahut pa ndërprer, o Zot mundso ma ta di se ku është fshehur magjia, derisa Allahu përmes ëndrës ja ka treguar vendin ku ja kanë fshehur magjin, dhe pasi e ka shkatruar atë, ka ardhur në gjendje normale i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. Tham në dersin e kalum se kjo është një argument se nëse atë të dërguarin krijesën më të dashur të Allahut xhelle sha'nuhu e ka gërditur magjia apo syshi, qysh mundet njeriu i thjesht sikurse ne më siguru se neve nuk na godet kjo fatkeqësi, Allahu na ruaj. Të dashur vëllezër besimtar, duaja është prej armëve më të forta, mirë po shumica e njerëzve thojmë na po lutemi, mirë po kur gjë nuk po ndryshon. Betohem në Allahun subhanahu wa taala se nëse duaja bëhet me sinqeritet
dhe me bindje se Allahu ka për ta pranu, me asnjë dyshim dhe vetëm, jo me bë dua dhe me thonë 100% s'm pranohet, vetëm po lutem, por me lutë Allahun xhelle sha'nuhu me bindje të fortë se Allahu ka për ta pranu duan tonë, dhe me lutur Allahun subhanahu wa ta'ala sepse ty të është bë zullum i madh, zullum tepër i madh, edhe me qenë i bindun pa asnjë dyshim më të voglin se duaja e atij që është bë zullum nuk ka me saj dhe Allahu të perde, pra Allahu e pranon me siguri, me u lut me sinqeritetin më të madh. Mirë po, ka disa kohë në të cilat me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala duaja ka shumë më tepër gjatë që të pranohet se sa në kohë tjera. Prej tyre është dita e Gjuma. Kanë ardhur në bazë të hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin e transmeton Buhariu dhe Muslimi, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Yawmul jumu'ati fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslim qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyah." Ditën e Gjuma ka një orë në të cilën nuk ka mundësi që robi i Allahut musliman të jetë i ngritur duke falur namaz, të kërkoj prej Allahut subhanahu wa ta'ala diçka prej problemeve që kanë kapluar, vetëm se Allahu ka për t'ia dhënë dhe plotsu kërkesën e tina. Te kjo besimtar të dashur, ka ardhur në një transmetim tjetër hadith po ashtu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith hasan, për cilin ka thonë edhe Sheikh Albani se është hadith hasan, ka thonë pjesë e hadithit: "Faltamisuha akhir sa'atin ba'da al-'asr", kërkone këtë kohë të pranimit të duas në orën e fundit pas namazit të iqinis në ditën e Gjuma. Pra, një orë para se me përëndu dili në ditën e Gjuma, bi idhnillah, është kohë në të cilën pranohet duaja, nuk ka dyshim, sipas hadithit të cilin e citua. Në këtë kohë vëllezër besimtar, mundet me thonë dikush, por në këtë kohë nuk lejohet, pra pas iqinis nuk lejohet të falet asë një namaz. Hadithet të shumta të tjera e forcojnë këtë hadith, ku pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë: ai person i cili e pret një namaz në xhami, pra për shembull Allah nuk ka hi koha e namazit të akşamit dhe ti futesh në xhami dhe e pret duke bërë dhikr Allahun subhanahu wa taala dhe duke përmendur atë, je në namaz derisa të vijë koha e namazit të akşamit. Kjo është një hadith. Pastaj personi i cili merr avdes dhe si sunnet për avdesin e tina mundet me i falë 2 rekate, edhe ky namaz lejohet. Po edhe nëse nuk është në namaz, por vetëm i ngrit duar që t'i lutet Allahu subhanahu wa taala, me lejen e Allahut xhelle sha'nuhu, kjo dua ka garancë në bazë të këtyre haditheve se do të pranohet bi idhnillah. Po ashtu vëllezër besimtar, një diçka për të cilës njerëzit janë tepër gafil është 1/3 e natës, pra pjesa e fundit e 1/3 e natës, në të cilën ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga hadithi që transmeton Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu, se vetëm të vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala zbret në çdo natë në qiellin e dunjas dhe thot: kush më lutet që t'i përgjigjem lutjes së tina, kush kërkon nga unë që t'ja jap atë që kërkon, dhe kush kërkon faljen nga unë që ta fali. Shiqofar hadithi madhështor. Edhe njëherë, kush kërkon nga unë që t'ja jap atë që kërkon, kush kërkon faljen nga unë që ta fali, dhe kush më lutet që t'i përgjigjem lutjes së tina. Përderisa Allahu subhanahu wa ta'ala e bën këtë thirrje, kjo nuk është formalitet, subhanallah. Ka thonë Allahu në suratul Baqara: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib." E nëse o Muhammed besimtarët të pyesin për mua, ata ngrisim zërin që t'i lutemi Allahut, thuaj: "Fa inni qarib", unë jam afër, ujibu da'wat ad-da'i idha da'an, kur të më lutet robi im, gjithsesi i përgjigjem lutjes së tina. Ka mundësi që Allahu xhelle sha'nuhu t'i kërkon diçka tjetër, ai t'i jap diçka tjetër. Dhe kjo është ashtu që Allahu xhelle sha'nuhu e din mirë se çka ke nevojë ti më shumë. Për ata, për shembull, nëse fëmiu si fëmijë është një gjarp, dhe ai ideja e tij për shembull si krijesi pëlqen dhe thot luaj me të. Kurse prindje ndalon dhe kap me forcë dhe largon, ja nis fëmiu me çajt.
Ai me të vërtet ka qajt, ai me të vërtet ka një dhimbje, pse nuk e lëm me lujt me te? Mirë po, ai nuk e ka ditur rrezikun që i ka nosët nga gjarpri, subhanallah, kurse prindi e ka ditur mirë nga përvoja e jetës se çfarë pasoja shka nëse të kafshën gjarpri. Edhe Allah subhanahu wa taala nuk ka mundësi me ta dërgu një sprovë si sprova e magjis, apo syrit keq, apo e hasedit xhelozis, vetëm se ka ditur se në te ka hajr, dhe hajri që ka ne shumë dhe Allah e din më së miri është se sa herë kur njeriu sprovohet me dhimbje dhe me vujtje dhe me ndonjë sprovë të rëndë të dunjas, fillon automatikisht me u plagështu, me pa veten se nuk është kërkushi, me pa veten se i vetëm nuk mund t'ja dal me asnjë problem, por se me pa i patjetër ka nevojë që ti lutet dikujt, subhanallah. Për ata, në këtë sprovë që e ka qitur Allahu xhaleshanu e ka qitur për t'ja zbutur zemrën e tina dhe për ta bërë prej atyre të cilët i shterën të gjitha dyer duke kërkuar këtë dhe atë njeri dhe këtë dhe atë rukegji dhe duke e parë se dera e vetme që ka mbetur është me ju trokit derën e Allahut subhanahu wa taala, e kush e troket derën e tina ka garancë të plotë se nuk kthehet duar thatë bi idhnillah. Para 2 ditë e 3, më thiri një nam besimtare me të lashet mëdhaja, besoni për mbi 12 minuta as një fjalë mu nuk më la me fol. Qante dhe tregon të hallet e sajna, dhe për nga natyra jam njeri shumë i butë dhe unë shumë shpejt më dalin lotët, ajo qante dhe unë qaja dhe thash subhanallah vetë me vetë. Thash paramendon një krijes për krijesat të Allahut, prej vujtjeve që ajo i kallëzën dhe përmes telefonit na boni neve me qajt. Thash po psoj motor besimtare, nuk qosh në të pjesën e 3 të natës dhe me jo qajt Allahut halët qysh po mi qanë mu. Sepse njerëzit subhanallah kemi vrejt, prej njerëzve se kur dojnë me ba dua, mundohen me ba duan sa në gjuhë, sa ma gramatikore, sa ma të mirë, sa ma bënë duan me gjuhën e zemrës tane, mos u mundon me bë duan me shprehje të cilat nuk janë natyrshmëri e jotja e përditshme. Ka shku te pejgamberi alayhi salatu wasalam në njeri dhe i ka thonë oj dërguari i Allahut, ka thonë më mësot diçka, unë nuk jam gjuhtar i fortë sikurse ti dhe disa prej sahabeve që din dua të jashtëzakonshme, po ka thonë më mësoni dua me të cilën futem në xhennet. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam buzëqeshi dhe i tha, po ti për çka i lutesh Allahut subhanahu wa taala? Tha vallahi, tha nuk jam gjuhtar sikurse ti i dërguari i Allahut, mirë po unë i lutem Allahut xhaleshanuhu që të futem në xhennet dhe të shpëtoj nga zjarri i xhehenemit. Buzëqeshi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha vallahi edhe unë aty sillem. Do të thonë esenca e duas besimtarit është me u futur në xhennet dhe me shpëtuar nga zjarri i xhehenemit. Për ata kur i bën dua Allahu xhaleshanuhu çaj hall atina çush i çan hoxhës, apo një hoxha, apo një dietari për i cilit kërkon ndihmë dhe këshill, ashtu qaja halët Allahu subhanahu wa taala dhe thuja Allahu im, nëse na nuk mëj me hetu magjin të cilën dikush na e ka fshih, nëse na nuk mëj me hetu se kush është ai njeri i ligë dhe i ullët i cili na ka pru në këtë gjendje, dijes tanë dhe absolute dhe ti e alimun khabir, ti e ai që çdo gjë din dhe je informuar për çdo gjë, nuk i fshehet dijes tanë as send. O Allah gjelle sha'nuhu, largoja urrejtjen e tij i cili ka urrejtjen ndaj meje. Ftofe syrin e nxehtë atyre të cilët më kanë marrë sysh. Shkatërroje magjinë atyre të cilët më kanë bërë magji, sepse nuk ka kush që e shkatërron magjin përpos teje, o Allahu im, i pastër nga tëmet atje. Kjo është një mënyrë për mënyrave të duave të cilën duhet përsëritur robi Allahut sa më shpesh, që Allahu gjelle sha'nuhu ta largoj këtë sprov as pak të lehtë, subhanallah. Pastaj vëllezër besimtar, kur robit Allahu xhelle sha'nuhu i godet kjo fatkeqësi dhe fatkeqësitë e tjera dhe vetëmohet me Zotin e tina, kjo tregon një shmërinë e Allahut subhanahu wa taala dhe për ulën e robit ndaj Zotit subhanahu wa taala, duke dëshmuar kështu o Zoti jem se ne i trokitëm të gjitha dyrët e mjekve dhe i trokitëm të gjitha dyrët e hoxhallarëve dhe dietarëve dhe u konsultuam me ta dhe asgjë nuk ndryshoi, shpresa jonë është e ty o Allah i gjithësisë. Pastaj vëllezër besimtar, për metodave tjera të shërimit me ato që Allahu xhelle sha'nuhu i ka lejuar,
është edhe shërimi me ujin e bekuar të Zemzemit, i cili për fat të mirë, elhamdulillah, gjendet gjithandej në banatorët islame. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë ujë të bekuar: Ma u Zemzem lima shuriba lah, uji i Zemzemit bën dobi për atë njet me të cilin pihet. Për shembull, nëse e pin ujin Zemzem me niyetin që Allahu xhalla sha'nuhu ta shkatërroj magjin të cilin dikush ta ka bërë përmes haz dhe pijes në trupin tënd, jep efekte të jashtëzakonshme. A thu si përdoret kjo metodë shërimit me ujin Zemzem? Dhe këto janë disa prej metodave. Pra duaja ishte numër 1. Numër 2, shërimi me ujin Zemzem. E merr njeriu ujin Zemzem dhe ata të cilët i ka nderuar Allahu subhanahu wa taala dhe din leximin e Kur'anit, mundësisht që me pas efektin maksimal dhe të garantuar, e kënojnë në ujin Zemzem suratul Baqara, surën e 2 në Kur'an, e cila është sure tepër e fuqishme, që do të flasim më vonë edhe për të, inshallah. Pastaj e këndojnë suratul Fatiha, e këndojnë ajetul Kursi, se cilën mundësisht nga 3 herë apo 7 herë. Pastaj e këndojnë të gjitha suret të cilat fillojnë me fjalën Kul uhiya ilay. Suratul Jin ka filluar me fjalën Kul, e këndojmë suratul Jin dhe i frym ujit 3 herë. Pastaj e këndojmë suratun Qul ya al-kafirun. Pastaj Kul huwallahu ahad. Pastaj Kul a'udhu bi rabbil falaq. Pastaj Kul a'udhu bi rabbin nas. Këto sure që fillojnë me shprehjen Kul, të gjitha i këndojmë përpos suratul Jin 1 herë. Këto suret e shkurta mundësisht me mundën me i lexu 3 apo 7 herë. Pastaj në fund gjithherë me i fry ujit nga 3 herë, pa pështym, por vetëm me frym 3 herë, dhe pastaj me këtë ujë, nëse e pin, mundësisht me bon njetë për çka po don me të shërby ky ujë, sepse pejgamberi Allahut na ka mësuar se ka thonë, uji Zemzem është për atë njetë me të cilin pihet. Nëse ti e pin me njetë më shëruar nga magjia, thu: O Allahu im, unë dyshej se mua më është bë magji, apo më ka goditur syri i keq, apo më ka goditur hasedi. Nëse është magji, o Zoti jem, shkatërroje, sepse nuk ka kush që e shkatërron magjin pos teje. Nëse është hased, largoje urrejtjen dhe xhelozin dhe hasedin që ka dikush ndaj meje. Nëse është sy i nxehtë, sy i keq, ftohe nxehtësinë e tina dhe largoje atë e therr dhe atë gjurmë dhe atë shejt të cilën e ka lënë dhe atë dëm që më ka bërë syri i keq. Pastaj kthehesh nga kibla, e bën njetë kështu dhe pastaj pin prej ujit Zemzemit. Do të kishte me qenë shumë mirë nëse njeriu do të kishte pirë 7 gota ujë për një herë, njënën pas tjetrës, e cila është normal se është pak si sasi e tepërt, mirë, po për me pas efekt të jashtëzakonshëm, kjo do të kishte qenë më e mira. Ose 3 gota, por më e mira do të ishte me i pi 7 gota, dhe nëse pihen 7 gota me këtë njetë, kthehet njeriu ka kibla edhe e pin me ndërprerje, duke përmendur Allahun subhanahu wa ta'ala gjithherë, bismillah, pastaj ndërprerjen dhe thotë elhamdulillah, pastaj bismillah, elhamdulillah, dhe kështu vazhdon derisa të pin ata ujë, pastaj lutet dhe thotë: O Allahu im, bënë këtë ujë të bekuar shërim për mua, me lejen e të madhit Allahu subhanahu wa ta'ala, me lejen e tij do të bëhet shërim për magjin e cila e ka goditur njeriu, qoftë me ha apo me pije. Po ashtu ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam: innahu ta'amu ta'min, ai është ushqim për të uriturin, wa shifa'un min suqum, ai është me të vërtet ushqim për të uriturin dhe shërim për çdo sëmundje. Për ata, kur këndohet Kur'ani me një anë, për të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë: wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, dhe ne zbresim nga pjesët e Kur'anit të cilat janë shërim për besimtarin. Edhe mëshirë, do thotë vetë Kur'ani me një anë është mëshirë. Uji Zemzem është shërues për ata që pinë për të shëruar, dhe të dyja bashkë japin një efekt jashtëzakonisht të madh. Por për fat të keq, në kohën e sotit shohim prej asaj që kemi kontaktuar me shumë rukëgji, tregojnë se mas shumë ti çka është përhapur sot si magji
është magjia e fshehur e cila futet nën ndonjë prag të derës apo futet nën drasat e patosit që kanë pasur përpara apo tash nën laminat Allahu na rujt apo në vende të dyshimta ku nuk i shkon njeriu të mendja se mundet më mshef, ka një terapi të cilën më vonë do ta shtjelloj më gjansisht inshallah, por nëse stërpiket shtëpia gjithandej, sidomos qoshet e shtëpisë dhe hapësira e sajna, do me thonë në ajër e pastaj ai ujë bjen në patos në tokë, do me thonë me lejen e Allahu xhella sha'nuhu e shkatërron magjien e cila është fshehur dhe është asgjësuar bi idhnillah. Kjo është një metodë për metodave të shërimit me ujin Zemzem. Po ashtu vëllezër besimtar, për ilaçeve të cilat janë përmendur në Kur'an dhe në Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është edhe mjalti. Ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu, nga barqet e bletëve Allahu nxjerr pije, pra mjalt me ngjyra të ndryshme, mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas, në mjalt ka shërim për njerëzit. Pra këto e ka garantuar Allahu subhanahu wa ta'ala me ajet të drejt për drejt kuranor. Po ashtu ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një njeri dhe i ka thonë oj dërguari i Allahut, vërtet vëllai im po ankohet për dhimbjeve të fuqishme në bark. I ka thonë pejgamberi alaihi salatu wasalam, jipi mjal që të pi. Pra kur themi të pi, do të thonë është mirë që të tretet në ujë dhe pastaj të pihet. Thot i ka dhonun dhe pastaj ju ka shtu dhimbja dhe më shumë ti njeriu dhe ka ardhur njeriu ka thonë oj dërguari i Allahut, dhimbja vetë ju ka shtu. Ka thonë jepi mjal të pi. Pastaj ka ardhur dhe ka thonë oj dërguari i Allahut, dhimbja ju ka shtu edhe më shumë. Ka thonë jepi mjal të pi, sepse Allahu nuk gënjen që ka thonë se në të ka shërim, kurse barku i vllaut të gënjen. Vëlla besimtar, çu pihet mjalta me ujë me Kur'an është një metodë perfekte e cila me lejen e Allahut në shumë raste ka dhënë efekte të jashtëzakonshme. Merret uji Zemzem, të cilit gjithherë i është kënuar Kur'an. Po edhe mjaltës i kënohen pjesë të caktuara nga Kur'ani, El-Fatiha 7 herë, Elif Lam Mim 7 herë, do të ishte perfekte. Pastaj Ayatul Kursi ose Tespidova që njihet në popull 7 herë. Pastaj Kul ya ayyuhal kafirun 7 herë. Kul huwallahu ahad 7 herë. Kul a'udhu bi rabbil falaq 7 herë. Dhe kul a'udhu bi rabbin nas 7 herë, duke i fryer mjaltit dhe ujit Zemzem. Po edhe vaj të ullirit që do të flasim pak më vonë biidhnillah, ju fryn të gjitha këtyre dhe pastaj vëllezër besimtar e merr një gotë ujë të Zemzemit, nëse e ngroh pak nuk ka të keqe, po edhe nëse është vetëm ujë normal pa ngrohur, është ndoshta edhe më mirë ose pak i vogël, i qiten 1 ose 2 lugë mjalt. Po ashtu merren nëse ka mundësi e që gjenden gjithandej dhe është shumë e lirë për fat të mirë, fara e zez habbatul baraka, fara e bereqetit, e cila për të cilën ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam se është shërim për çdo smundje përpos vdekjes. Merret uji Zemzem 1 gotë, qiten 1 apo 2 lugë mjalt të kënduar me Kur'an dhe tretën në ujë. Pastaj merren 7 me numër 7 fara të zeza, përbihen me ujin me Kur'an dhe me mjaltin dhe është tepër me rëndësi që kjo pije, pra mjalti dhe uji Zemzem dhe mjalti dhe 7 fara të zeza të pihen kur njeriu i ka kryer të gjitha nevojat fiziologjike dhe është përgatitur me shku në shtrat. E merr dhe i pin këto në mënyrë që këto të qëndrojnë në lukthin e tina deri në mëngjes dhe në mëngjes me urinimin e parë bi idhnillah ka për të larguar sendet të dyshimtar nga trupi i tina. Pra kjo është një metodë për metodave. Pastaj shërim tjetër numër 4 që shikëm radhit është edhe shërimi me vajin e ullirit, vëllezër besimtar. Për vajin e ullirit ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kulu zejte waddahinu bih, hani dhe pini vaj të ullirit, si dhe lyhuni me të, fa innehu min shajaratin mubaraka, sepse me të vërtet vaji i ullirit del nga një pemë e bekuar, siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Çka bëhet me vajin e ullirit është se merret nëse personi është i madh dhe syshi dhe sulmi ndaj tij është shumë i fuqishëm, kishte me qenë perfekte që pasi që është bërë me rukje vaji i ullirit dhe është kënduar Kur'an në këtë vaj, të merren dhe të lyhen pjesët e trupit komplet, çdo pjesë e trupit në 3 ditët e para. Perfekte do të ishte kanë më bosë paku 3 herë në dite,
po edhe njëherë në ditë biidhnillah e jep efektin e saj. Nëse njeriu vuan nga sulmi i madh dhe i fuqishëm, e shef se e kaplojnë dridhje në dorë, mundim në trupin e tij na gjithandej, sidomos dhimbje barku dhe koke, dhe pjesë të caktuara të trupit kudo që e ka sulmuar magjia, dhe pastaj në bazë të kësaj na verifikohet nëse sulmi është në bark me haje me pije, apo është sulm i cili shkakton dhimbje, e që shumica e rasteve të cilat po paraqiten me tumor po dalin të jenë nga syri i keq, Allahu na ruaj. Dhe këto kur bëhet me vaj ulliri, vaj ullirit e deshifron saktësisht vendin se ku gjendet problemi dhe smundja dhe dhimbja. Dhe këto e kanë provu me qindra njerëz dhe kanë thonë se kemi mbetur pa tekst çfarë reagime ka dhënë. Kur trajtohet në këtë mënyrë për 3 ditë, atëherë në pas ditës 3 deri në ditën e 7, pra ditën e 4, 5, 6 dhe 7, lyhen vetëm pjesë të caktuara ku njeriu nin dhimbje dhe me lejen e Allahut subhanahu wa taala ka me dhënën rezultate të jashtëzakonshme. Kurse sa i përket pejseneve të fundit që do të flasim, sepse koha veç po kalon, edhe tani do të lëm pak vend edhe pyetjeve dhe përgjigjeve. Surja Bakara vëllezër besimtar e kënduar në të gjitha këto që tham, po edhe të dëgjuar në shtëpi, qoftë me zan nga televizioni, por me njetë të rukjes, sepse ka plot njerëz na thonë, për shembull, ankohet për ankesa më të ndryshme. Dhe subhanallahu, kur i thojmë bën këto, thot na gjithë ditën në shtëpinë tonë nuk dëgjohet diçka tjetër vetëm se Kur'an, dhe kjo është perfekt, elhamdulillah. Mirë, po asnjëherë Kur'ani nuk ka reaguar te persona çysh bëhet kjo punë. Problemi është te ata, por nuk ka reaguar Kur'ani sepse nuk është lëshuar me njetin e pastrimit të shtëpisë nga senet e dyshimta, dhe nuk është lëshuar me njet të rukjes, për ata nuk ka asnjë ndikim. Pra, është i bereqet shumë gjithsesi, mirë po të personi i afektuar ose i prekur nga syri dhe magjia dhe hasedi nuk ka asnjë efekt. Pse me marr bash surën Bakara? E kemi marrë si argument nga fjalët e pejgamberit të bekuar sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë: "Iqra'u suratul Baqara", lexojeni sa më shpesh suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, të punuarit me suratul Baqara është bereqet i madh. Wa tarkuha hasra, kurse lënia e saj pas dore është dëshpërim dhe humbje. Wala tastati'u laha al-batala, dhe asnjëherë nuk mund t'i përballojnë suratul Baqara magjistarët, qofshin ata nga njerëzit apo xhinët. Pra kjo është hadith tekstual i cili tregon se me suratul Baqara nuk mund të ballafaqohet asnjë lloj magjistari dhe as ata të cilët bashkëpunojnë me ta. Allahu i uzoft, e nëse nuk i don udhëzimin e tyre, Allahu e boft ata që me ndëgju dhe me përjetu dhimbjen që ja shkaktojnë atij që i kanë bë magji. Dhe kjo ndodh vallah pas një dyshim. E lutim Allahun xhela sha'nuhu që këto metoda që i përmendim para juve vëllezër besimtar, si metoda të cilat çdo njeri prej juve mundet me i bën në shtëpi, po edhe nëse nuk i bën në shtëpi, Allahu ju nderoft, në të gjitha qytetet e Kosovës për fat të mirë, elhamdulillah, ka xhallar të cilët bëjnë rukje të pastërt islame në të gjitha qytetet me bollak, elhamdulillah, dhe me u drejtu tek ata, e mos me ra në dorën e magjistarit i cili nëse të fut në regjistrin e tij ndonjëherë, dhe gjithmonë vetëm me lejen e Allahut xhela sha'nuhu kemi qenë çdo herë i sprovuar. Lutim Allahun xhela sha'nuhu që të na ruaj nga sherri i shejtanëve njerëz dhe gjin, të cilët të bëjnë magji, po dhe ata të cilët i ndihmojnë ata dhe u abartin magjit e tyre. Allahu na ruaj neve, familjet tona, fëmijët tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët anë kam botës ya Rabbel Alamin. Lutem që kjo duat, që kjo ders dhe kjo ligjerat të ketë qitë bereqet dhe dobishme për juve, dhe pas pak i presim pyetjet dhe përgjigjet e juve. Kisha pas një këshill që mundësisht pyetjet janë shumë dhe mundësisht ato të kanë të bëjnë me temën fillimisht, e pastaj nëse na premton koha do t'i trajtojmë të gjitha llojet e pyetjeve inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ju shpërbleft o gjinderuar. E dëgjues të dashur, kjo ishte pjesa e parë e emisionit Drita e së Vërtetës. E ne tani vazhdojmë një pauzë të shkurtër në shoqërimin e ilahive për të rikthyer më pas me mesazhet e dëgjuesve. Dëgjim. Bismillahirrahmanirrahim. Po, mundër muslimani është masë e vërtetë, do të thonë se momentin kur njeriu të cilit i është bë magji fillon me u shëruar me Kur'an, personi i cili e ka shkaktuar këtë magji, qoftë duke shërbyer magjinë e magjistarit, qoftë duke bën vetë atë magji,
përjeton gjendje tepër të rënë nga gjinët të cilët kanë bashkëpunuar në këtë magji. Na e përmendëm edhe gjatë ligjëratës, por unë po do ta tregoj inshallah një rast që vetvetiu neve na ka ndodhur derisa isha në Zvicër. 4 familje, secila prafërsisht jo të afër gjithë se një familje, mirë po secili për ka afërsia bajagit afër njëri me tjetrin, dhe secili vjen mas 3 ose 2 javë secila nga familja, dhe interesant subhanallahu cili do për i personave që i kemi bërë rukje ka pa të njëjtin person gjatë rukjes. Dhe shërohet i pari elhamdulillah, shërohet i dyti elhamdulillah, shërohet i treti elhamdulillah, të gjithë duke dëshuar në të njëjtin person. Dhe subhanallah, kur shërua personi i katërt për të njëjtin person, pastaj të njëjtit më kanë treguar se prej sulmit hatashëm që ka pas, Allahu na ruajt nga kjo sprovë e madhe, i është dal goja gati se të veshi i majt asaj gruaje në të cilën të gjithë kanë dyshuar. Dhe subhanallah, kur e sheh njeriu këtë gjendje, bindet dhe kanë thonë të gjithë dietarët me konsenzus se kur njeriu i smuan nga magjia trajtohet dhe shejtani i mallkuar me shes se mon nuk ka derë dhe hise të ai person, pa dyshim se e lëndon jashtë mase me aq sa ka mundësi personin i cili e ka obliguar që t'i bëjnë dikuj magji. Dhe kjo është më së sigurt, për ata mos ke asnjë pikë dyshimi, por çka duhet që njeriu të lutet është që o Zoti jon, edhe nëse nuk e dim na për shemb, po se njeriu nuk guxon, kjo është tepër me rëndësi, njeriu nuk guxon asnjëherë ti besoj vetëm asaj që e sheh me sy, për shemb gjatë rukjes. Ka mundësi njeriu e sheh një person caktuar non stop, dhe ka tepër mundësi që ky person të cilin e sheh të jetë vetë shejtani i mallkuar i cili paraqitet në formën e tina si njeri tepër i afërt, në mënyrë që ndoshta hiç sen nuk ka të bëjë me magjin, mirë po i paraqitet në formën e tina dhe në këtë mënyrë shpartallohet familja, sepse shejtani i mallkuar me shes se motë personi i smur nuk ka vend dhe duhet me liru atë trup dhe duhet me liruar atë person, tash don që ta shpartalloj rrethin familjar duke u paraqitur në njerëzit më të dashur dhe më të afërt. Por kur argumentet janë të qarta si loti, atë nuk mbetet asnjë dyshim dhe ky ka qenë një rast personal të cilin e kemi përjetuar vet dhe jam dëshmitare asajna që i ka ndodhur dhe që ka ndodhur tek ky person. Allahu na ruaj prej sherrit tyre ya rabbel alamin. Allahumma amin. E tani vazhdojmë edhe me pyetjen tjetër. Një dëgjues thot, kam një pyetje, nuk e di se çfarë po ndodh. Kam disa rroba, por më humbasin e disa kur i laj, disa rroba tjera, kur i laj në varse më bëhen me pika gjaku. Ajo rob që po më humbet, mas disa kohë e gjej thot, si të veproj në këtë gjendje. Po subhanallah, bismillah. Çdo herë kjo është masë e vërtetë, domethënë se prej shenjave se kjo familje është në fokus të sulmeve qoftë nga magjia, nga njerëzit apo xhinët apo kushdo qoftë, se është në fokus të magjisë, kjo nuk ka asnjë dyshim. Humbja e rrobave, pastaj gjetja e tyre është prej fenomeneve më të përhapura që kemi pas me qindra raste të tilla. Madje ka pas person i cili mas 3 vjete në dhomën e vete ka gjetë midis dhomës teshën që i ka hop para sa vjete, kur e ka stërpik dhe kur i ka bërë rukje banesës e tina me ujë të zemzemit dhe me ujë me Kur'an, dhe është një terapi të cilën inshallah nëse na bjen ndonjë pyetje do ta shtjellojmë më gjënsisht, po ka një terapi për stërpikjen e banesës e që kjo motor patjetër do të zhdash me babi idhnillah. Kur hum tesha dhe gjinët, do të thonë është prej sheje se dikush e ka fshehat rrob, ka bën ndonjë pislëk në të, pastaj e ka kthyer që kur ta vesh personi apo kur ta merr apo ta kap, të keni ndjenjë tepër të keqe apo të ketë efekt magjia të cilën e kanë bërë përmes saj. Dhe në këtë rast, kur gjinët tesha e stërpikur me gjak, plot njerëz për fat keq, ndoshta nga padia, ndoshta nga mos informimi i mirë, e marrin dhe direkt pa përgatitur total, pa thon asnjë dhikr, e marrin dhe e bëjnë sikur me kona e një kurgjohiq dhe e marrin dhe e fusin në zjarr. Allahu na ruaj, nuk ka dyshim se ajo është magji, se një parë, e dyta, edhe ai person i cili e fut atë tesh në zjarr duhet ta bëj mbrojtje maksimale duke kërkuar mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala përmes dhikrit, e sidomos
duke lexuar sa më shumë dhe më shpesh kul a'udhu bi rabbil falaq dhe kul a'udhu bi rabbin nas, mirë po para se me djeg këtë tesh më të rebekuar, e merr teshën dhe mundësisht nëse ke ujë me Kur'an apo nëse din me lexu Kur'an apo çka do që din nga Kur'ani, për shembull mjafton Fatihan me ditë dhe me lexu Fatihan në ujë 7 herë. Ky ujë që është knun të 7 herë Fatiha, mundësisht të spidova nëse e din 7 herë. Pastaj kul huwallahu ahad 7 herë, kul a'udhu birabbil falaq 7 herë, kul a'udhu birabbin nas 7 herë. Dhe i fryhet ujit. Është mirë që gjatë leximit të ujit të jetë sa ma prezent, sa ma afër gojës uji dhe mundësisht të preket me gishtin tregues uji ka një efekt tepër më të madh se sa ti lexohet nga distanca dhe i qitet këtina uji një grosht apo një lugë ushqimit kryp. Dhe përzihet mirë derisa të rritet. Futën teshat e dyshimta, qofshin ato të preme në mënyrë skandaloze që është din magjistarët me i bë, qofshin ato të stërpikura që është po thuaj me gjak, futën në ujë derisa uji me Kur'an ta shpartalloj magjin dhe pëslëkun që kanë bërë në to, pastaj nxirret, terret dhe pas krejt kësajna duke përmendur fuqishëm Allahun subhanahu wa taala, merret dhe digjet me lejen e të madhit Allah kur përmes asaj teshe më dom nuk mundet më të bëj. A nëse merret ashtu qysh e gjen dhe futet në zjarr direkt, e sidomos pa e përmendur Allahun xheleshanuhu, ka mundësi që personi i cili e bën një gjatë tillë dhe përjetu një sulm sepse është i pambrojtun dhe me përjetu sulm Allahu na rujt, për ata hapat kryesor në pikat shkurta dhe njëherë për gjithë ata që po na ndëgjojnë është se tesha e dyshimt e tillë e prerë apo e stërpikur me gjak merret, futet në ujë me Kur'an dhe me krip mundësisht dhe pastaj pasi e ka shkatruar uji këtë magjinë këto tesha, merret, terret dhe pastaj futet në zjarr dhe digjet duke përmendur Allahun subhanahu wa taala vazhdimisht dhe duke kërkuar mbrojtjen e tij. Me lejen e Allahut asnjëherë përmes këtyre tesha nuk mundet me i bë dëm askush, më falni. Po e tani dëgjues të dashur, kemi edhe telefonatën e parë. Po provojmë që ta hapim. Assalamu alaikum. Ju përshëndes juve dhe hoxhën e nderuar, e falenderoj shumë Allahu azza wa jalla shpërblet në të dy botrat, me të vërtet na ka dhënë këshilla shumë të mira. Një pyetje që atë lidhje me mësishin, pasi mësishi mundet, si sa dhe hoxha mundet ta gjenë secili njëri, por çfarë themi shembulli i shkurt është jetojnë në Zvicër, Zvicranët në qoftë se të shohin edhe ato shohin me ndonjë si ma gjeps ose bellata çuditën ose kanë ndonjë smir ndaj të mirave të cilat na i ka dhënë Allahu azza wa jall, ata nuk thojnë mashallah. Çfarë të veprojmë në raste të tilla dhe si të mbrohemi? Normal preventiva është edhe dhikri përpara, por në rast tillë pasi ata nuk e përdorin këtë fjalë, në qoftë se ka mundësi hoxhat na tregon Allahu e shpërblet dhe një pyetje në qoftë nesër nuk mundem ta dëgjoj programin, por edhe sonte fatkeqësisht hiki një pjesë e vogël, ku mundem ta dëgjoj edhe një herë programin që ishte etër. Allah ju shpërblet mos që marr kohë. Selamun aleikum. Aleikum selam wa rahmatullah. Atëherë u nderuar, vazhdojmë me përgjigjen e parë të kësaj pyetje. Pyetja e parë ishte se kjo motor jeton në Zvicër dhe se normal do të sikur çdo vend tjetër edhe atje njerëzit mund të lakmojnë apo ta shohin me një sy ma xhepës fëmijën e sajna apo edhe vetë personin. Dhe ata normal se si të krishterë nuk thojnë mashallah. Na kemi përsëritur gjatë këtyre 3 ligjërata disa herë se mburoja më e mirë që robi Allahut, nana dhe baba mundet me ia bë fëmijët e tina, është që para se të dalin në vendet publike dhe para se të dalin jashtë shtëpisë, me ja u kënu një dua të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zakonisht dhe gjithmonë u ka kënduar nipave të tij Hasanit dhe Husajnit. Thoshte pejgamberi alayhi salatu wasalam, i merrte këta dy nipat e tij, u aqitte dorën në kokë e pastaj thoshte a'idhukuma bi kalimati llahi tamma, kërkoj mbrojtjen e juve me fjalët e përkryera të Allahut xhelle sha'nuhu, me gjitha fjalët e tij të përkryera, min kulli shejtanin wa hamma, nga çdo shejtan, qoftë ai njeri apo gjin, i cili shiqon mes mirë dhe lakmi, wa min kulli aynin lamma, dhe kërkoj mbrojtjen e juve nga çdo sy i cili sjell fatkeqësi dhe sjell dëm, pra sy i nxehtë quhet tek arabët.
Pra kjo është duaja perfekte të cilën them çdo prind duhet ta di bi idhnillah që të kërkojë mbrojtjen e Allahut për fëmijën e tyre para se të dalë, po edhe kur vinë musafir të cilët shumë raste na lajmërohen më të nderuar, sidomos nga shtetet evropiane, na lajmërohen shumë raste ku thonë po na vinë musafir dyshim momentin që vinë ata fëmijët del prej kontrollës me ka kretë dhe kjo është mëse e vërtet. Në këto raste për shembull kjo dua do të ishte perfekt. Nëse nuk e din arabisht, thuaj shqip, kërkoj mbrojtjen e Juve, ja çet dorën fëmijës në kokën e tij, edhe thot kërkoj mbrojtjen e Allahut xhelle shanuhu për fëmijën tem me fjalët e tij të përsosura nga çdo shejtan dhe sy maxhepës dhe nga çdo sy i ashpër dhe i nxehtë që sjell dëm tek fëmiu im apo te vetja jote. Kjo është dua e cila nuk guxon me mungue te asnjë prind dhe te asnjë musliman bi'idhnillah. Ani pse ka thonë Aisha radiallahu ta'ala anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bënte lloj të ndryshme të duave për të mbrojtur nga syri i keq, nga hasedi dhe magjia, derisa kanë zbrit kul a'udhu bi rabbil falaq dhe kul a'udhu bi rabbin nas. Mirë po momentin që kanë zbritur këto dy sure, thot Aisha radiallahu ta'ala anha, pejgamberi alayhi salatu wasalam i la të gjitha duat dhe kërkon të mbrojtjen e Allahut xhelle shanuhu me këto dy sure. Pra çka mundet robi Allahut me bë është se nëse del prej shtëpisë, mja lexu fëmijët vet 1, 3 ose 7 herë këto dy sure. Beso, do të përafërsisht 20-30 sekonda merr mja këndu 3 herë, për shembull 1 minutë ta lën maksimumi, por krejt nëse i këndo 3 herë ose 7 herë për 4-5 minuta, do të thonë mundesh me bë fëmijën me lejen e Allahut të mbrojtën, duke kërkuar nga Allahu xhelle shanuhu që të mbrojë nga syri i keq, duke ju lexuar aty në kul a'udhu bi rabbil falaq dhe kul a'udhu bi rabbin nas, pastaj në formë fryme me papërshtym, por me formë ajri i fryn fëmijët të tanë 3 herë dhe thu Allahu i mbrojt fëmijët e mi nga syshi i keq dhe nga mësyshi, me lejen e Allahut në këtë mënyrë fëmiu është i mbrojtën perfekt. Shumë nana dhe vetë jam prindësh e di se është ndjenja më e mirë është të qendrit prindë dhe ta shosh e vladin tonë në mënyrën më të mirë të mundshme, po shumë nana subhanallahu në shtëpi nuk e kanë fort gale se çysh është fëmiu i tyre, po kur e marrin dhe e qisin jashtë e zbukurojnë te i mase, që është gabim fatal, sepse kemi thonë në njënën për ligjëratave se Uthmani radiallahu ta'ala anhu, kur shihte fëmijë të hjeshëm në rrugë, e merrte pluhurin e shkretinës me dorën e tina dhe i pluhnoste fëmijët që mos lakmon kërkush në bukurinë e tyre. Kurse na po bëjmë të kundërtën, e marrim e publikojmë në Facebook, e publikojmë në rrjetet sociale, e pastaj fotografi për më të ndryshme dhe subhanallah, e marrim e zbukurojmë me tishat më të bukura dhe më të mira që ekzistojnë dhe dalin në qytet, dhe pastaj me të vërtetë fëmiu është gjithherë i kërcënuar për syrit keq, Allahu na ruaj. Kurse mbrojtja më e mirë si stam është thonja kësaj duaje duke ja qitur dorën në ballë fëmijët edhe duke kërkuar mbrojtjen e Allahut për fëmijën tën. Kjo e para. E dyta duke kënduar kul a'udhu bi rabbil falaq dhe kul a'udhu bi rabbin nas dhe duke ju fryer aty në para se të dalësh. Po edhe nëse e sheh se ke taku dikon aty për aty dhe për momentin fëmiu është keqsu dhe ka filluar me çajt, është për argumente se ka kapluar syri keq, thotë edhe aty për aty nëse i din këto dy sure, ja këndon dhe i fryn dhe me lejen e Allah do të syshi i cili ka ndodh aty për aty është shumë më lehtë me eliminu se sa kur ka lënë një kohë e madhe. Allahu e din më së miri. Kurse kishte edhe një pyetje motra për moderatorin kjo vlen, thanë se kur është koha më e mirë me ndëgjuar reprizën. E moderatori ju Po pra, sa i përket emisionit Drita së Vërtetës, transmetimi live bëhet çdo të diel në orën 21, ndërsa repriza bëhet ditën e nesërme në rreth orës 11:30. Ndërkohë ne vazhdojmë edhe me pyetjet e tjera. Një motër nga Zvicra shkruan: Thotë jam e martuar që 35 vite, por pas 3 viteve martesë kanë filluar edhe terrori nga burri dhe familja. Sa që ka dollur në atë keq sa që ka marrë deri në gjendje kome, prej rrahjeve të burrit dhe vjerës. Kam pa ëndër thotë që jam paralizuar nga magjia, madje e kam pa në ëndër atë gru dhe mbas asaj sëmundje kam dalë nga Kosova, po prap me vjerën dhe burrin dhe gjithë familjen, kur nuk jam bërë rehat. Thot po ashtu unë i mallkoj gjithë ata prej burrit dhe gjithë familjen e saj, dhe e kam gjyna që i kam mallku. Bilem
Përveç mallkimit i kam thënë nëse varet prej meje, kam ja lënë shpirtin varur. Më tregoni si të veproj, Allahu ju shpërbleft. Bismillahirrahmanirrahim. Po më të rëndëruar, ka dy mundësi dhe unë gjithmonë besoj që e para është mëse e vërteta, që këtu do më thonë bëhet fjalë për një sulm jashtëzakonisht të keq, e cila për qëllim ka shpartallimin e familjes, subhanallah. E që Allah tekstualisht në Kur'an ka thënë, yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, me magjit e tyre bën që të ndahen dhe të shpërndahet dhe shpartallohet familja, e ndajnë burrin prej grus, po edhe djalin prej babës, babën prej djalit, nanën prej vajzës e kështu me radhë, do të shpartallim total i familjes. Allahu na ruaj nga kjo sprovë. Nëse është nga magjia, Allah më të nderuar, për shembull, nëse ky terror për cilën ti po flet ndodh sepse njeriu, burri edhe vjera nuk mund ta kontrollojnë veten si pasojë e magjisë apo diçka për këtyne, për kësaj familje, qoftë ai sy i keq apo xhelozi e madhe, hased i madh apo prekjen nga shejtani mallkum, të gjitha këto do me thonën, nëse për shkak të kësajna, e që Allahut nuk i fshihet të dijes tina asgjë, nëse për shkak të kësajna, të këtij sulmi nga magjia, sillet në këtë gjendje burri edhe vjehra, me lutë Allahun xhelle sha'nuhu që nëse e kanë nga kjo, sepse ka mundësi që magjia të jetë atisoj që ka për qëllim shpërndarjen dhe shkapërderjen e asaj familje, nëse e kanë nga magjia, nuk është në kontrollin e tyre, nuk mujnë me kontrollu veten e tyre dhe të jesh e sigurt që do të jenë disa sheja që për shembull nëse burri të rrej dhe pastaj fillon me çaj tregon se ky nuk e bën për vullnetit vet, mirë po e bën sepse nuk është vetvetja e tij, e ka kaplu shejtani i mallkum, e na e dim se shejtani i mallkuar ka quë sa njerëz, po e ka quë birin e Ademit alayhi salatu wasalam me vrap vllahun e vet prej urrëties dhe cytjes të madhe që ka. Ai është armik i përbetuar. Ai ka mi përdor të gjitha metodat e mëshme që muslimanët mos me i lënë rehat. Dikush javën e kaluar na bëni pyetje pse njerëzit që s'po falen, s'po kanë probleme, nuk kanë sepse s'ka çaj bën aty mazi, e ka largu prej Allahut, e ka largu prej çdo seni të mirë që e afron tek Allahu, dhe shejtani mallkum e din mirë se kjo jetë është kalimtare, e din mirë se nëse sot je gdhin mëngjes nuk e din atë zën mbrëmja, nëse ke ardhur mbrëmje nuk e din atë qel mëngjes i gjallë, ai këtë e din mirë, dhe derisa të sheh ty ashtu në kanalin e tij që shka çefaj, për çka më të sulmu? Mirë po i sulmon për fat të keq ata të cilët edhe nuk e kanë bindjen shumë të fortë në Allahun, por e praktikojnë Islamin me një mënyrë apo tjetrën, po edhe ata të cilët e praktikojnë me përpikri Islamin, nëse ju ndodh këtyne është rahmet për të madhët Allah pa asë një dyshim më të voglen, është rahmet për Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka dash me sprovu që t'ju aforcoj imanin e tyne dhe ma shumë, është sprovu pejgamberi alisatu selam, është sprovu Aisha, e si të mos sprovohen besimtarët deri në kiamet. Kjo dynja është dynja e sprovës. Për ata po them, nëse kjo ndodh pse ata, për ata, do më thonë, vjeri dhe burri sillen në këtë gjendje për arsye se i ka sulmu magjia, nëse pranojnë mira veti mas dhe me bon një test për shembull duke ndëgjuar rukjet të cilat janë të mbushura kompjuteri dhe YouTube me to, e merr dhe e ndëgjon. Nëse reagon rukjet ato është argument i qartë që nuk dyshoj se ka sulm dhe magji. Nëse është nga magjia, me lut Allahun xhelle sha'nuhu që t'ju shëroj Allahu subhanahu wa ta'ala. Kurse pamja në ëndër e personit se të ka bën magji dhe se je paralizu prej sajna, mundet me ka në ndër për shejtanit mallkum, por nëse je lutur paraprakisht, me sinqeritet të madh, je lutur tek Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu ta mundsoj me ditë se kush është ai person që po t'i bën këto vepra të këqija dhe të liga, dhe pastaj Allahu ta ka thënë si argument në ëndër, kjo është një argument i fortë se ka mundësi i njëjti person me qenë ai që e ka bërë këtë faqe të zezë. Por nuk guxon asnjëherë me u bazu 100% se ky është personi në bazë të ëndrës. A është e drejtë e jotja më u lut kundër atyre që ta kanë shkatruar jetën? Është e drejtë e jotja. Na përmendëm gjatë ligjëratës një rast ku një grua në shtetet arabe e lut Allahun që ai person që i ka bën magji dhe ka dyshuar për së caktum, Allahu ta sprovoj me smundje të rëndë të kancerit dhe i është pranuar duaja e saj. Nëse lutesh dhe është e drejtë e jotja sepse ta kanë shkatruar jetën, nuk ka të keqë asgjë. Mirë, por nëse bën sabër dhe përpiqesh të shërohesh me Kur'an, ti e dëmton ato që të ka bërë këtë gjendje dhe të ka shkaktuar këtë përçarje dhe terror familjar, që shprehje ti, me lenin Allahut sa herë që ti ndëgjon rukje dhe shërohesh dhe përjeton ato që ka përjeton,
magjistari ose ai që të ka bërë këtë zezë në familjen tënde, përjeton dyfishin e vujtjeve dhe të dhimbjeve që ti duke përjetu. E lusë Allahun xhaleshanu me sinqeritetin më të madh, që nëse është magji, Allahu ta shkatroj këtë magji, sepse nuk ka kush që e shkatron magjin posa Allahu subhanahu wa taala. Nëse është urrejtje, Allahu ta largoj këtë urrejtje nga ata njerëz që ju urrejnë. Nëse është sy i keq, Allahu e do bësov deri në atë mas që nuk ka asnjë gjurmë tek ju. Dhe lusë Allahun xhaleshanu që t'i ktheheni jetës normale, inshallah. Kjo është çka mundem me thonë për këtë pyetje, Allahu e di më së miri. Po dëgjues të dashur, tani kemi edhe telefonatën e radhës. Assalamu alaikum. Përshëndetje. A bën me hoxhës një pyetje? Po, hoxha është duke ju dëgjuar, vazhdoni. Desha ta pyesja nëse një familjar dyshojmë se ka magji apo mësysh apo diçka të ngjashme dhe nuk pranon që të shkojë të bëjë rukje, a lejohet që t'i këndojmë në ujin të cilin ai e pen apo në vojin që përdoret në për ushqime? A është përmendoj, a lejohet një gjë e tillë? Në rregull, pyetja është e qartë, pas pak do ta merrni edhe përgjigjen. Selam aleikum. Aleikum selam, Allah ju shpërblet. Bismillahirrahmanirrahim. Po më të nderuar, është masa e vërtetë që shumica e personave të cilët janë të afektuar nga këto probleme, pra nga magjia apo syri keq apo të ngjashme me to, është masa evidente se shumica dërmuese e tyre ashtu bllokohen saqë nuk e pranojnë këtë realitet dhe thonë nuk shkoj asnjëherë as te ai, as te ai, as te ai. Dhe është masa e vërtetë. Në këto raste, nëse është prindi gjallë, baba dhe nana dhe në veçanti nana, do të ishte mirë që ajo të lutet në pjesët që i përmendëm në pjesët e natës, në pjesën e fundit natës, që Allahu xhelle sha'nuhu ta shëroj djalin e ju, kjo është më së e mira, apo në ditën e xumon një orë para se të perëndoj dielli, duke pas parasysh se kemi tepër shumë pyetje në pritje, do të jem pak më të shkurt, por ajo çka ti pyete, a lejohet me i kënduar ujë dhe pastaj me atë ujë me pi, lejohet. Dhe kjo është prej metodave të mira bi idhnillah, prej seneve që mundet më u bë mundësisht me pas mundësi që me kanë efekti sa më i madh, me ble ujë zemzem dhe me mund, nëse lexoni Kur'an dikush për juve me i këndue këto pjesë që i përmendëm disa herë, Fatihan, Ayatul Kursin, Kul ya al-Kafirun, Kul huwallahu ahad, Kul a'udhu birabbil falaq dhe Kul a'udhu birabbin nas nga 7 herë dhe me i fry atij uji, pastaj me ja përzi në ujin normal që e pin, domethënë që ai me on kontakt me ujin pa dijen e tina dhe me pi, kurse ai i cili e qet këtë ujë me këtë njetë, sidomos prindi e qet me njetë dhe thotë Allah xhelle shanuhu bën këtë ujë të bekuam çush na ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wasalam se uji zemzem është ilaç për ato që e pin njeriu. Unë po ja jep djalit tim për ta bërë shërim, minimumi që ka mund të më ndodh është me zbut gjendjen e tina, sepse sulmi mund të më kon shumë i fortë për ata është i bllokuar dhe nuk pranon të bëhet rukje. E nëse zbutët gjendja, pastaj duke i folur dhe duke i këshilluar, me lejen e Allahut ka mundësi që ky njeri pranon edhe rukjen. Por një sen tjetër që unë kisha këshilluar patjetër me bë është që të stërpiket me ujë me Kur'an banesa, sepse shumica e rasteve, domethënë problemi është në banesë dhe kur stërpiket banesa zhduket nëse ka magji të fshehur në banesë, Allahu na rujt, dhe zhduket, po kjo do të bëhet 2 herë në ditë, mëngjes dhe mbrëmje për 7 ditë radhazi dhe me lejen e Allahut komplet gjendjen e familjes ndryshon. Allahu e din më së miri. Po, gjendëruar tani një sqarim për dëgjuesit që po na dëgjojnë. Pyetjet që po lexojmë sipas radhitjes, ndonë se ka numri i madh i pyetjeve, që dikush mos të thot pastaj që nuk ma lexoj pyetjen apo diçka e tillë. Pra radhitja e pyetjeve është se kush e ka dërguar atë më herët e kështu me radhë. Dhe pa humbur kohë vazhdojmë edhe me pyetjen tjetër. Një dëgjuese nga Zvicra thot selam aleikum, me përshëndes hoxhën e nderuar dhe juve stafin e Radio Pendimit. Kam një pyetje për hoxhën, thot mua shpesh më vijnë disa mendime dhe mbas 1 minuti më vjen një avull, thot një si avull i nxehtë dhe më shkon në kokë. Po ashtu thot kam rrahje të shpeshta në zemër dhe kjo më lodh shumë. Një sqarim i shkurt. Bismillahirrahmanirrahim. Vllai dashur, do të tukse i din shenjat të cilat po të paraqiten dhe tukse e din se me çka po ballafaqohesh, besoj që je i pjekur dhe i fortë për mos t'i marrë nga të zemrës. Mirë, po kjo është një lloj i sulmit i cili quhet rihul jam. Për shembull,
shejtani i mallkum, qoftë ai qarini jon, thotë shoqëruesi jon që na përcjell sikur se hija, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çdo njëri për juve ka me veti një shejtan. Ka thonë edhe ty dërguari i Allahut, ka thonë po elhamdulillah mua është bë gjini musliman dhe nuk po më jep sytje shumë. Domethënë çdo njeri ka këtë përcjellës. Mund të jetë nga karini, domethënë fryn të njeriu me frymën e tij, për ata ka një dua speciale e cila është kundër kësajna, thotë në këtë dua thuhet A'udhu billahi minash shaitanir rajim min nafthihi wa nafthihi, do me thonën kërkohet prej Allahut xhelle sha'nuhu mbrojtje, duke thonë kërkoj mbrojtjen e Allahut xhelle sha'nuhu nga shejtani i mallkuar, prej tyre nga fryrja e tij. Do të i fryn njeriu subhanallahu, sikur ka fryn njeriu, dhe ja jep një ndjenjë tepër të keqe, e cila zakonisht fillon nga barku nën bri, apo nën teshat e tij, te mangët e teshat tina, apo tek pantallonat e tina, dhe i shkon prej barku deri te koka si e thërnë e fort, pastaj paraqitet një lloj stresi, pastaj paraqitet rrahja shpejt e zemrës. Të gjitha këto sheja janë prej kësaj, pra prej rihul jan, prej erave ose frymës të gjinëve, e që shumica dietarëve anojnë nga ajo se ky lloj gjinit është një lloj gjinit fluturues, i cili e fryn njeriu, ja lën këtë stres dhe këtë mërzi dhe këtë breng në trupin e tij, pastaj fluturon dhe ik. Dhe në këtë rast, sikur çdo rast tjetër i magjisë, është mirë që të trajtohet me rukje. Ajo që ta kisha këshillu është nëse din lexim të Kuranit me i bë e ndëgjon këtë ligjërat inshallah edhe një herë, qoftë reprizën e saj, qoftë besoj që shumë shpejt publikohet dhe ndëgjon, por do të këndohen pjesë caktuar në ujë në Kur'an, me atë ujë pastrohesh, atë ujë e pin, me atë ujë e stërpik banesën dhe me lejen e Allahut subhanahu wa taala, me kalimin shumë të shpejtë të kohës, për 7 ditë, 11 ditë, gjendja duhet me ndryshu me të madhe, por mos të harrojmë me fal namazin, nëse fal namaz vazhdimisht në kohën e vet, me fal namazin mundësisht si mashkull në xhami është tepër mirë, kush e fal namazin e sabat me xhamat është mbrojtjen e Allahut xhelle sha'nuhu për atë ditë deri në mbrëmje, dhe kjo është tepër me rëndësi. Pastaj mu përforcu dhe mu mbrojt fort me dhikret e Allahut që i ka para pa pejgamberi alayhis salam me hadith. Të gjitha këto janë një preventiv e madhe, por mos u bën marak, sepse kjo është një gjendje e cila kalohet, edhe pse momenti që të ndodh e di se çet për toke, por lut Allahun xhelle sha'nuhu që të ruaj nga kjo sprovë e madhe. Po ndërkohë një vëlla tjetër shkruan, thot e kam një fëmijë 5 vjeçar dhe ai është ankuar se po frikohet në dhomën e fjetjes. Thot se është dikush në dhomë. Unë kam marrë thot do ujë dhe i kam lexu Kur'an dhe i kam qit pa kryp dhe i kam stërpik gjithë banesën. Dhe djalit po ashtu i kam lexu Kur'an, por djali tani po kërkon që çdo ditë ta stërpikim dhomën, se po thot se ende është diçka e keqe aty. Çfarë mendoni ju për këtë çështje? Çfarë mund të jetë kjo dhe si të veprojmë tutje? Subhanallahu. Bismillah. Po vllai dashur, fëmia për është masë e vërtetë që vren dhe ndjen se në të cilat i madhi nuk i nin për fat keq, domethënë në këtë dhomë me të vërtetë ka një sen të dyshim, sepse fëmiu e ndini gjatë tillë. Ajo që keni vepruar ju është shumë e mirë, po për me pas efektin tepër të këtë kemi provuar me qindra raste dhe ka dhënë efekte të jashtëzakonshme, është që të merret ujë mundësisht, da po flasim çdo të më e mira, me ken ujë i Zemzemit, me i bë rukje me pjesë të caktuara të Kuranit, sidomos ajetet e mësyshit, ajetet e hasedit dhe ajetet e magjisë, të cilat gjenden në rukjen e përgjithshme, me ja këndu ujit. Pastaj në këtë ujë, kjo është tepër, kjo vlen për të gjithë dëgjuesit. Kjo është mehlem për çdo shtëpi që dyshohet se ka ndryshuar raportet familjare, ka ndryshuar sjellja vllaznore, e motrave, vllaznive, këtë familjes, është mehlem me marr ujin e Zemzemit, me i bërë këtë fort në atë ujë të Zemzemit mundësisht, nëse ka ujë detit kishte me qenë perfekt, nëse jo, me qit kryp të trash të detit, një lugë për afërsisht të ushqimit dhe me tretur në atë ujë, gjithherë ujë me rukje duke qenë, pastaj qitën mëse ka 7 gjethe të sidrit, dhe këto gjenden shumë lehtë në përbanatorët islame, qitën 7 gjethe të sidrit, gjendet një shebe, nitrat potasium quhet, shebe, e cila gjithashtu ka efekte jashtëzakonshëm kundër syshit, ose nëse nuk gjen shebe, me marr ufull të mollës dhe me i bën një rukje të përgjithshme, duke kënuar elhamin, liflamimin, ajetul kursin, edhe muavidhetein, do të kuleu dhe brevli felek edhe nas, edhe kulu Allahun, secilën nga 7 herë ose 3 herë minimumi,
dhe me i fry ati uji, do të përzirja edhe njerë e ujit zemzem, përzirja me kryp të detit, përzirja me shebe, përzirja me 7 gjethe të sidrit, dhe nëse ke me aqit 7 fara të zeza, habbetul baraka më falni, do të nëse i qiten këto 5 komponente dhe të ruzohen, përzihen mirë, dhe me të stërpikët banesa me lejnë Allahut ka efekt të jashtëzakonshëm, e nëse ka mundësi dhe nëse një për atyre që lexon Kur'anin me a lexu suratul Baqara, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, lexoni sa më shpesh suratul Baqara, qoftë ato në ujë, qoftë në shtëpi, qoftë kudo qoftë, sepse me të vërtet punimi me suratul Baqara ka bereqet të madh. Lënia e saj është humbje e vërtet dhe ka thonë nuk mund t'i përballoj asaj askush nga magjistarët të humburit, qofshin ata krijesa njerëz apo gjin. Dhe do me thonë nëse bëhet kjo dhe nëse lexohet apo ndëgjohet suratul Baqara në adhom me lejen e Allahut, kur më nuk i përsëritet një gjendje e tillë fëmijës, edhe nëse i përsëritet e veproni të njëjtën gjë, kurse ka dhe metoda tjera që nuk na premton koha me babir, po lyrja e fëmijët me vaj të ullirit, duke qenë vaj i ullirit me rukje, gjithashtu ka dhënë një rezultat marramendës të shumica e fëmijëve të cilët kanë pas probleme nënat e tyre kohë gjatë, por të gjitha këto do t'i shtjellojmë inshallah në përpyetjet që vijnë vazhdim. Po tani kemi edhe telefonatën e radhës, po provojmë që ta hapim. Assalamu alaikum. Selam aleikum. Aleikum salam wa rahmatullah. Jemi të radio pendimi, apo? Po. Një pyetje për hoxhën e nderuar. Po, hoxha është duke ju dëgjuar, mund të vazhdoni me pyetjen. Jam një motër muslimane nga Zvicra, jetoj që disa vite këtu, kur shkojmë në Kosovë, shose me familjen time, Zotën e ka begatuar shumë të mira, atë shumë marrim sysh, edhe shumë bëhëm krejtje, njërë tjetër, krejt ndrysovëm na. I bëj rrugë e familjes tanë gjithë herë për një grojtë, dhe kam qenë me të provëme, kishë është puna me kryt, unë i bëj rrugë e pa krytit me i thëm një libër që është shërimi me Korane, me hadithet e pejgamberit, edhe konvertetu për mes Koranit, gjdo lutja është e vërtet që ashtu është në surë, cila surë Koranit, a përpuset me ato që mos me bogadit diçka. Po prap kur shkojnë a bohëm shumë njerëz tash për atë, nuk mundun kur qek me nej. A guxojmë me stërpikë një hoç ka thonë që duhet çdo pjesë shtëpisë me stërpikë, edhe banjën, edhe mulon banjën me atë ujin me kryp. A guxoj atë ujin me kryp me rukjone me përdor edhe në banjë dhe në vete me stërpikë edhe murët e gjithmonë. A është e lejuar kjo ju? Në rregull, tash do ta dëgjoni edhe përgjigjen nga hoxha i nderuar. Allahu ju shpërblet për thirrjen. Selam aleikum, Allahu ju nderuar. Aleikum salam wa rahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Pyetja është mase prezente të shumica dërmuese e njerëzve të cilët për fat keq kur vinë mërgjimtarët në Kosovë dhe kjo me të vërtet nuk di me sa rast na tregojnë se momenti që futën në Kosovë kanë probleme jashtëzakonisht të mëdha, sepse ju ka dhënë Allahu nimet dhe begati të mëdha dhe kanë rregulluar shtëpitë e tyre dhe xhelozia e madhe pse këta ecën dhe na mbetëm mas i shkatërrojnë njerëzit subhanallahu. Po kjo mutër për mos me hub kohë, sepse ma jemi në fund të emisionit dhe beso që ka për 20-30 pyetje që as nuk vjen shprehje me mujt me lexu, kërkojmë falje nga gjithë ata cilët me padurim kanë pritur ndonjë përgjigje, por me të vërtet pyetjet janë aq shumë sa s'ka pas teorime me përmbledh më shumë, edhe pse jemi mundu sa më të shkurt me kon përgjigje. Për këtë motër themi kështu më trem. Do me thonë, për gjitha ato që i përmenda paraprakisht, shembull ujë zemzem, ka hadith dhe ajet kuranor që ka bereqet të madh punimi me të, qoftë pirja, qoftë stërpikja, qoftë pastrimi me të. Sa i përket stërpikjes së shtëpisë, do me thonë nëse bëhet ujë zemzem, ose ujë i thjesht, çfarë do qoftë, ose ujë i detit, ose ujë i shiut, që kishte me qenë perfekt, pejgamberi alayhis salatu wasalam kur binte shi, i hapte durët e tina, e grumbullonte në shuplakët e tij ujin e shiut dhe fërkonte trupin e tina me atë ujë të bekum dhe thë që kjo është një krijesë e re që Allahu sapo e ka kriju, domethënë shiu sa është formuar dhe ka rënë tokë dhe është krijesë e pastër e cila e pastron edhe trupin e njeriu. Po cila do të qofë këtyre ujrave, unë them se uji zemzem ka efekte të jashtëzakonshme dhe këto e kemi pa të qindra raste që e kanë përdorur. Nëse mirët ujë zemzem i bëhet rukje sipas asaj që është e përmendur në ajete dhe në hadithe, për shembull më e mira çdo herë themi që kishte me qenë leximi komplet i suratul Baqara
dhe me I fry ati ujë, sura Al-Baqara nuk ka fuqi as gjin, as njeri, as magjistar, as ata që bashkëpunojnë me të që mundet me I përballu. Dhe që ndohet në ujë, kjo kish me qenë perfektja. Po nëse nuk e ke këtë mundësi, atër aja që ka të lejo që të letësohet për I Kur'an, që ato që ka e din një elham që ato kënu 7 herë, e din një kulu Allah që ato kënu 7 herë, kulu udhu bre bleflek nas, cilën do pjesë që e din për I Kur'anit, por që mirë kishte me qenë suratul Baqara pa tjetër, edhe I fryn ujit. Në atë ujë e përzin sheben, që është nitrat potasium, quhet, dhe gjendet në laboratorit islame, ka efekt të jashtëzakonshëm. Nëse nuk e gjen këta, gjen ufull, mollet e egër, kish me qenë perfekt, edhe aja do të bëhet rukje me Kur'an, dhe pastaj I shtohet krip, që shke vepru, dhe kjo është perfekt, dhe me thonë, I shtohet nëse ke gjethet sidrit, edhe këto gjenden shumë lehtë në laboratorit islame, dhe të gjitha këto I kombinon në vend, I trund mirë që të përzihen me zveti dhe stërpik banesën. Që stërpiket shtëpia apo banesa, se në Kosovë zakonisht secili kemi shtëpia. Shtëpia stërpiket në këtë mënyrë, në pika shumë shkurta. Nga 3 herë, mundësisht në çdo kënd të shtëpisë nga jashtë, secilin kënd, nga 3 herë stërpik duke thonë bismillah, bismillah, bismillah me sprej. E stërpik një kënd, pastaj këndin tjetër, pastaj këndin tjetër, pastaj këndin tjetër. Pastaj shkon te mundësisht kish me qenë tepër mirë edhe te dera hymjes jashtë në obor, do të thonë mu stërpik 4 këndet e dyrve. Kjo kish me qenë perfekt. Pastaj nuk ka të keqe rrugës e cilat shpjen për shtëpi, do të thonë në ajër me lshu 3 ose 4 herë ose 5 herë ujë, të cilët pastaj nga ajri bjen në tokë dhe e ka efektin e vet. Do me thonë, pastaj shkon të dera e hymjes në shtëpi. Dera e hymjes stërpiket në 4 qoshet e sajna, në 2 qoshet e sipërme dhe në qoshet e poshtme. Pastaj stërpiket çdo qosh, çdo kënd I shtëpis. Mirë kish me qenë edhe poshtë edhe nalt, por mjafton ose poshtë ose nalt, do me thonë të stërpiket nga 3 herë, dhe kjo është një mbrojtje perfekte e shtëpis nga gjonat e dyshimta. Pastaj nuk ka të keqe, do të çdo stenë me stërpik nga pak. Pastaj me stërpik në ajër, si stash edhe në përdhoma 2-3 herë, dhe ai ujë del në ajër dhe pastaj bjen në patos dhe e ka efektin e vet. Kjo është perfektja. Sa I përket larjes, do me thonë larja vetëm nëse vret personi I caktuar I cili vren vetvetiu se është I sulmuar ose ka ndryshuar komplet, do thotë ka një lloj pastrimi I cili bëhet perfekt dhe është ka dhënë efekte të jashtëzakonshme, mbushet kata me ujë, në atë katë me ujë qiten 2 gota ujë me Kur'an, me qenë ujë zemzemi kish me qenë shumë më mirë, po edhe ujë I thjesht por që ka rukje të fuqishme, me qiten 2 gota ujë, nëse ke sidër të bluar ose gjethe, nëse janë gjethe I qetë 7 gjethe dhe I përzin kad, duke I shty për ato gjithë herë, në mënyrë që të bëhen sa më të imta dhe të coptohen, e pastaj e qetë në kad, pastaj në atë kad mundësisht nëse ke kryp të detit, ja shton një grusht, kryp të detit, dhe përpos kësajna, sidrin, krypën e detit, edhe ja qetë 2 gota ujë, dhe futet njeriu në këtë ujë me një çerimi, kjo është tepër me rëndësi, qëndron në atë ujë për 15 deri 20 minuta, duke qitur vazhdimisht ujë në kokën e tina, në krahun e djathtë, në krahun e majt, në kokë, në krahun e djathtë, në krahun e majt, kurse sa I përket kofshës nga kthizat e poshtë mbulon ujë kur ulesh në kad, dhe e pastron krejt trupin. Pasi ke qëndru 15 minuta ose 20, ngritesh dhe pastrohesh, uji shkon, sepse ai tashmë është I papastër, shkon përmes kanalizimit, I hapet vrima dhe shkon nga kada, kurse pastrohesh me shampon dhe me sapon dhe me gjëra që I pastruash rregullisht për ta hiqur ngjyrën e sidrit, sepse e lën një ngjyrë të gjelbërt, dhe me kaq përfundon procedura. Nëse fillon me pastrim për shemb personi I cili dyshon se është I afektuar nga këto gjëra, do të kishte qenë mirë mos të ndërpritet 7 ditë radhazi. Më u bë 2 herë kish me qenë më mirë, po edhe më u bë 1 herë kish me qenë mjaftueshme biedhnillah dhe me pa ndryshimet. Mos të bëhet marak se personi I cili futet në këtë ujë ka mundësi me ju sjell pak mendje, do të thonë I dokut sikur po I sillen met, po I mirën met, e nin pak një lloj shqetësimi aty për aty, po me kalimin e kohës 2-3 minuta kjo kalon dhe kjo krejt tregon se me të vërtetë kjo ka dhe ky pastrim është duke dhënë efekt dhe kështu përfundon e gjitha. Por te shtëpia është këshill për të gjithë ata të cilët po I kanë këto probleme, që fillimisht ditën e parë që kur vjen do të me marr dhe me bokët preventiv, me stërpik shtëpinë e tina,
në 4 kondet e jashtme, derën e hymjes, me stërpik dhomat se cilën për tyre, dhe për shkak se nuk kanë qëntru gjatë në atë shtëpi, me lëshu e Kur'an e sidomos suratul Bakara, po çdo herë njëti është esencial tepër me rëndësi, me lëshu e suratul Bakara me njët që Allahu xhaleshanuhu ta pastroj shtëpinë e juve nga çdo sen i dyshimt dhe lëshohet me za mesatar që ndëgjohet në këtë dhomën dhe në vendin ku lëshohet, dhe me lejen e Allahut nuk ka mundësi me i përballu as gjin, as njeri, as magjistar, as bashkëpunëtori i magjistarit suratul Bakara për cilën pejgamberi i Zotit me hadith të vërtet ka garantuar. Allahu e din mas miri, lutem që ti kemi dhënë përgjigjen e duhur kësaj motre. Po, dëgjues të dashur, kjo ishte edhe pyetja e fundit për natën e sotme. Unë ju kërkoj ndjes dhe kërkoj të ma bëni halal edhe një herë për shkak se numri i madh i pyetjeve ka bërë që ndoshta dikujt edhe të mos i lexohet pyetja, sidoqoftë ne ju kërkojmë dhe lutemi që të gjeni zgjidhje për çdo çështje që u preokupon. Mua nuk më mbetet asgjë tjetër veç se ta falenderoj edhe një herë hoxhën e nderuar Recep Metodhi, i cili gjeti kohë të na bashkangjitet në emisionin ton. Hoxha, Allahu ju shpërbleft për pjesëmarrjen. Allahumma amin. Pra, dëgjues të dashur, erdhëm kështu dal ka dal në fund të emisionit. Allahu ju shpërbleft për të gjithë juve që u bët pjesë e emisionit ton. Unë ju përshëndes edhe një herë me përshëndetjen më të bukur islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Dhe miru takofshim në emisionet të tjera. Çdo të diel nga ora 20 Radio Pendimi mund ta ndiqni emisionin e drejt për drejt, drita e së vërtetë. Pjesën e tij duke bërë pyetje drejtuar në studio. Radio Televizioni Pendimi, më pranë të vërtetës.